Çdo kundërshtar në ligën 10 kam përmendë edhe përpara. Çdo kundërshtar është shumë vështirë. A ka një gjë do humb Skënderbeu nesër? E vin tu kundër ekip si Vllaznia në vendin parë s'ka as i gjë për humb. Edhe ku lozesh kundër një ekipi që s'ka çfarë do humbet, gjithmonë është vështirë, nuk është neshja let. Do marrim neshën si çdo neshën deri tani, absolutisht analizën deri në detaj fundit të ekipit Skënderbeut, edhe në fund nesër në orën 3:45 do shohim çka kemi bë. Detura se di lozin sport nuk është ka 2-3 shenja të hapura. Nuk ka mundësi do shkosh në një neshën dhe do flasësh do fitoj 100% se bëhet to, pastaj sporti nuk është interesant. Kush do gaboj më shumë nesër, ai do dalin nga fusha si fitues. Edhe për to erdha sot në konferencën, vetëm për to interes. Gjithmonë në tregun janar është shumë vështirë do gjesh lojtar. E para, pse do jetë një lojtar lirë në janar? Se loz në një ekip i mirë, pse do jetë lirë në janar? Ose do ketë problem me klubin, ose nuk do lozë ke klubit ku është për moment. Dyta, tregut, unë flasë tregu jashtë Balkanit, është shumë vështirë dhe selisht një lojtar nga një kontinent tjetër, duhet minimum një muaj do ambjetohet ku ka ardhë. Dyta, duhet 2 muaj do kap një formë minimale. Pas 3 muaj, aji lojtari për ne nuk në mbo punë, se pas 3 muaj baroj kampionat, nuk është interesant. Jemi përqendruar në tregun Balkanës ose me lojtarët që kishën eksperiencë në tregu Balkanës. Tu janë ideat e klubit. Dalje kemi Lekaj, 4 vjetë ka skadu kontrata në këto verë, a i vetë nuk ishte knaqë me minutajnë që ishte të vitë me ne, edhe ne nuk kemi kryu asë një problem, se është një qunë shumë mirë dherën tani, 6 mujë që ja mund të nuk ka kryu asë një loj problemit, edhe ne kemi jep dorën edhe shuqur ka gjetur direkt skuadrën në Kosovë, shpresojmë do loz atje. Sidorenko mbaroi kontrata tashi me Dimër. Mandiagu, si e dini gjithë, ka probleme fizike, edhe nuk e dim do jetë gati me Mandiagu, jemi në një bisedim për mbyllje kontratës, por do provojmë, do gjejmë një zgjidhje më mirë. Për lojtarët e tjera, deri tani s'kemi. Da si vash një lojtar me kontratë profesioniste, dhe a i duha do zbatoj këto kontratën. Ta shi, zdo njeri ka knaci, nuk ka knaci ku nuk është në formacionin bazë. Pa tjetër, Da Silva ka lozë 8 javë shumë mirë edhe ne shohen si një lojtar kryq ekipit. Por, si keni pa, si punohet stafi teknik, çdo njeri duhet do fitoj formacionin. De Silva ishte një dëmtim 2 javë jashtë fushës edhe absolutisht unë kuptoj çdo lojtar ka qef do lozi direkt në formacion. Por, prit ka njerëzit që astërvitin çdo ditë edhe nuk ka mundësi do e dëmtuar 2 javë do lozi shprapë direkt në formacion. Për to është puna trenierit edhe besoj trenierit ka shpjegu shumë i dësirëvës që është situata. Situata me Dungën është shtu, në Kenya funksionojnë ca gjonat që ndryshme si tu në Europë. Mu vjen keqë se ne kishim planifiku Dunga do vit data 26 sot ose nesër, por atje funksionojnë një gjonat ndryshme, në manur ndryshme ke Kenya edhe jemi në kontakt çdo ditë, nuk ka marrë pashaport në dorë, ku marrë pashaport në dorë, pastaj pashaport shkon direkt me DHL, shkon në Egjipt, merë vizën shqiptare edhe do vi praktu. Për Da Silvan, çdo lojtar Vllaznies është në treg, se njëri sjell ofertën për Da Silvan, ne jemi
ne jemi hapur për diskutim. Po pa tjetër, para dua do firmosi një kontrat me një spitalin në kushtë në bon gjithë të... Tashi ne nuk jemi sigur, Mandiago është dentor në Stërvitë, tashi se kemi bo një analizë për para do shofin e qa gjendje është, por a i ka bo dëmtimin e Stërvitë dhe 4 muaj doktorat jonë nuk kanë kishi mundësi do kurojnë të lojtarin, por mi duket edhe doktorat Gjermanët nuk kurojnë do të tashi nuk është faj doktorat jonë pse Mandiago është 4 muaj jashtë fushës. Kemi bisedime, kishim bisedu, prezidenti sponsori, Alban Gjaferi, mere me të punë, nuk do kishtë të kesh një lojtar me ka shumë eksperiencë do në mdimoj për këto rrugë ku jemi për momentin edhe do jep një stabilitet a i lojtar e ekipin, por mos haroni, do sjelesh një lojtar, ish lojtar i komtarës do një kosto financiare që për momentin për Lazni është shumë. Balash prap me Alban Gjaferi një shokun, e ka shok si çdo shkodran me shkodran tjetër, por unë mendon realisht Bala nuk kemi ne mundësi dhe sile në shkodran. A si e di unë suka e një vite gjusë nuk losë futbolin shumë shumë vështirë, ka taku trenjerin për një drek si një tifoz Vllaznies, por nuk ka një asi gjë të serioze. Për mua do ishte shumë zhvillim i madh, se nuk kapim në fund rrugës Kupat Evropës, që është sunimi jon nga dita parë, do ishte një zhvillim shumë shumë i madh, nga ana ime dhe dështimi gjithë bashkë stafit. Po në fund fare do shohim rezultatet, që kam përmendur edhe për Neshin Skënderbeut. Nuk është mundshëm do t'i jep një përgjigje do fitojmë ne apo do barazojmë apo do humbim. Unë shpresojmë do shkojmë në to rrugë. Mendoj kemi kalu 10 javë, kemi njohë gjithë kundërshtarët në kampionat, kemi pa oscilacionet me skuadrës Superligës edhe mendimin tim personal është objektivi do shkojmë 4 vendet e para. Po, deri tani shumë mirë, çdo gjë po shkon si duhet, në ekipa jam ambientuar shumë mirë, gjërat po ndodhin në rrugën e durë, edhe shpresoj që ta mbarojmë në rrugën e durë. Po, është një ndeshje që na jep moral, po na jep edhe pikë për të qëndruar aty lartë, janë njësoj 3 pikë si me Tiranën, si me Apollonin, edhe si me Skënderbeun që do kemi ndeshje nesër, shpresoj që të fitojmë edhe nesër. Tani ne si çdo ndeshje do futemi për ta fituar, por nuk mund të them që është kundërshtari i lehtë, pasi kam parë edhe ndeshjen që kanë zhvilluar me Tiranën, që kanë dalë barazim. Skënderbeu ka pasur shumë raste dhe dihet që Tirana nuk është një ekip i lehtë. Besoj në këtë kampionat nuk ka ekipe të lehta që të futesh me bindje 100% që do ta fitojnë ndeshjen. Ne do futemi me besimin për ta fituar dhe do luftojmë për ta fituar ndeshjen. Tani besoj se edhe ata ekipe që janë në vendin e fundit kanë ego për të luajtur. Ego çdo lojtari është që të luajë në formacion. Pastaj kjo është zgjedhja e trajnerit se kush luan. Nuk mund të premtoj gola, po vetëm në objektivin tim do isha i kënaqur të shënoja 8 deri në 10 gola. Se jo edhe më shumë. Po është e vërtet, kam qenë te Skënderbeu kur kanë qenë në momentin më të mirë të tyre. Nuk kam pasur shumë minuta deri te Skënderbeu, por që është bukur të luash ndaj një i skuadre. Se jo edhe ti shënosh. Skënderbeu nga ndeshjet që kam parë, pjesa më e fortë e Skënderbeut është lojtarët e mezit fushës. Besoj se aty do zhvillohet loja kush merr mezin e fushës.